Aksidenti ndodhur pas ditën e të dielës në Lesh, ku humbi jetën një person dhe plagosën 6 të tjerë, ndodhi për shkak të pabërgjishmërisë së dy vëllezërve drejtues në dy mjete të ndryshme. Kjo bëhet ditur sot nga drejtori i qarkullimit rrugor Mitatola, sipas të cilit shkaku kryesor i aksidentit ishte mos respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor, pasi dy vëllezërit, edhe pse udhëtonin me familjarët e tyre, bënin manovra të rrezikshme dhe përpasoi duke shkaktuar edhe aksidentin. Ditën e djeshme në këtë vendin këtu ka ndodhur një aksident i rënd rrugor. Nga deklarimet paraprake dhe nga dhënat paraprake është provuar që të dy mjetet që udhëtonin në drejtim të Shkodrës kanë qenë duke parakaluar njëri tjetrin. Të themi është një papërgjithshmëri totale drejtuese të mjeteve dhe përpasoi kanë vdekur një person i cili udhëtonte në një mjet me targa gjermane, targa tuaja, dhe janë plagosur disa persona. Gjerasin t'ju bëj thirrje drejtuesve të mjeteve të jenë më të kujdesshëm, të vendosin rrimin e sigurimit, të mos përdorin pije alkolike për të gjithë këto shkelje që sillin pasoja. Ne do të vazhdojmë kontrollin intensiv, do të vazhdojmë dëshkimet gjithmonë me synimin për të ndihmuar automobilistët që duan të pushojnë në Shqipëri, që duan të kalojnë një ver të qetë dhe pa aksidente rrugore. Për të shmangur aksidente të tilla, policia do të përqendrohet në patrulla shtesë në zonat me rrezik të lartë, si dhe do të nxjerrë në teren të gjithë radarët e policisë. Masat e marra nuk janë për të ndëshkuar, por për të parandaluar aksidentet. Aksidenti në të cilin u përfshin tre makina ndodhi pas ditën e djeshme rreth orës 18:33 në aksin rrugor Lesh-Shkodër, ku një person humbi jetën dhe 6 të tjerë u plagosën, mes tyre edhe 2 fëmijë.